Pse te kush nuk falet? A? Te kush s'falet? Thash, Bolin e ke shokun më të mirë aty. Se veç atij t'i zë besë. E di unë, pa ma thonë ti. Tjerët janë të gjithë mashtrusa. A pe fut edhe veten tënde në thes a jo? Ja, e normal që jo. Na i na knena Ameriken. Po thash, bugjie në të nëdet të maj. Qëndrita, të ka mërzit dikush nga ata banorët? A do një Jo, vejpa? më dje kena A pas keni vejpa? finalen. A keni vejpa? Vejpa kemi besoj na lëshojnë sot këtu, po A keni vejpa? Po, në sill, ja 3, 4. Okej. Dhe me thënë, ke kalu mirë. Si? Ka kalu mirë Shëndriti. Shëndriti, po, më mirë ka kalu. Po Arditi, se Livjan e pyta, fola. Cili ka qenë, cili ka qenë ma energjetiku? Energji, më energjiku? Energjetiku. Si të më energjiku, po ma oratori, ose ma analitiku. Po. Ky Prizren Aliu. Shëndriti. Pas ka qasje të njëjta me mu. A je nga Prizreni dhe ti? Po. Ah, sa mirë. I thash, pe njoj qik të Prizrenit, thash. A dim pse se më kam pa mu ka thonë kjo ka Prizreni, kjo na dule mirë. Të marrëm edhe një tjetër. Ky ka komentu për keq, më. Po ky ka komentu për keq kur kam qenë te Misi, jo kur kam hyrë në Big Brother. Po, pra. Bravo, bre, që ashtu është. Kështu që Shyqyr që po dhe me bo dallimin. Mësoja bre Mateos me bë dallimin të E ka bo, ka bo. Ja, unë jam ulë tavolin, bile, ja kam fal. Ku unë ula në tavolin, murë më pyetje. Qa pa menonde? Deka. Qysh me kalu veç hajt mire, si puna jote? Ja, u dhe ula, Edhe që tha? e sarova dhëndrin. Jo, shif, mos bëj epitete pa lidhje tash, se Po nuk nguci, është bre. nuk është dhëndri, mi Jo, shoh. be, veç i sarova Po. për pjesëmarrjen tonë atje që ju më kanë me një emision edhe që kena pas folë edhe ma dhe që, po. Tjetër çka e thash? Cila ke pyetja kryesore? Po pse ke fol ti keq për keq? Qa? Pyetje kryesore që kam bë unë, më? Po. A po që ti kallzon pyetje që mi ka bo, unë ti kallzoj përgjigjet. Ideja është unë ma shumë i dhash një përgjigje. Se ky ka shkrujt për ty fakti që pse ti nuk ke kontribuar Nuk e ke përdor viralitetin për ndonjë kauzë të veçantë. Po veç e bo virale ka ki mujt. Edhe unë i thash, ky është këndvështrimi jot, duhet ta shohësh vetë nga pikpamja që Si Brikenën mis. se ka mbështet as Shqipëria, as Kosova, dhe s'ka pas asnjë mbështetje për aty ku ka ikë edhe për atë që ka përfaqësu. Kështu që është shumë e lehtë i shohësh gjërat në një këndvështrim tjetër e ti gjykosh aq ftohtë. E tjerë, e tjerë. E vërtet, mu më kanë mbështet kitë shtetet përveç Kosovës dhe Shqipërisë. That's why. Kështu që mos tani se kemi bë debatin tavolinë, e kanë gjuhë Mos edhe të- jashtë. Mos thoj më kanë mbështet shket shtetet tjera, thoj mbështesin. E po foli për Po, dhe derisa po. kam hyrë këtu mbrenda, se tash nuk e di kush mbështet, kush mbështet. Nashta as nashta as kishit e mis mbështesin ma. Aty nuk e di s'më më thonë kur gjo. Kur s'don familja jote, nuk don as kishia. Kur s'do familja jote, s'do Kur nuk don familja jote, s'don as keshia. Që të me thonë? Gjithçka. Deka. O zot.